Rikthehemi edhe një herë në studio të ndruar shikues, sapo dëgjojmë një këngë që na kujton gjithçka, shumë çka fakt që ka ndodhur gjatë luftës së fundit në Kosovë, por ne do të fokusohemi te disa aspekte. Sot në fakt shënohet një datë shumë e rëndësishme, 16 dhjetori I kur NATO-ja kishte filluar bombardimet ndaj caçeve serbe në ish Jugosllavinë, diçka që ka qenë shumë e rëndësishme historike madje edhe për NATO-n, por edhe për shtetin ton, po ka pasur edhe sfidat e veta. Kemi ftuar zotin Jakup Krasniqi, që ka qenë ish zëdhënës I ushtrisë qlirimtare të Kosovës, njëkohësisht ish kryetari I parlamentit dhe ka pasur edhe funksionet e tjera publike të rëndësishme. Mirëmëngjesim, ish zëdhënë. Mirëmëngjesim, ish zëdhënë. Po ju kemi ftuar gjithashtu edhe si historian, se para së gjithash ky është profesioni juaj primar, apo jo, këto tjerat kanë qenë obligime që kanë dalë rrugës. Rrugës. Po kthehemi 16 vjet mrapa, po themi kjo është ajo arsyeja kryesore për çka duhet flasim sot. Edhe ka qenë shumë e rëndësishme historike për NATO-n, po e them për juve që ishit në terren dhe për popullin e Kosovës kudo që ka qenë. Si e kujtoni ju këtë datë? Po sigurisht që vërtet fillimi I bombardimeve të caqeve serbe ka qenë një ngjarje e rëndësishme historike dhe jo vetëm për historinë e Kosovës, por konsideroj që ka qenë një ngjarje e rëndësishme edhe për historinë e vetë NATO-s, se NATO-ja në 50 vjetorin e ekzistencës së saj, po e merrte një aksion të përmasave të tilla, ishte hera e parë. Natyrisht që kësaj ngjarje të rëndësishme I ka paraprirë edhe konferenca e Rambujes, e cila kishte për qëllim për të gjetur një zgjidhje politike për Kosovën dhe rajonin, por nuk ishte gatishmëria e shtetit serb, I cili ishte agresor dhe agresor shumë I qartë në Republikën e Kosovës, dhe kishte një politikë të programuar për shkomtarizimin, për shpopullimin, për bimin e qytetarëve të Kosovës, pas gjetur mjete dhe metoda. Pasi nuk përfundoi si duhej konferenca e Rambujes dhe me fajin gjithashtu të politikës e Beogradit, të udhëheqit të saj Miloševićit, I cili më vonë u dërguar në Hagë, po nuk arriti ta merr dënimin e merituar si kriminal I luftës, si njeri që kishte udhëhequr tri lufta, ndoshta edhe më tepër, po sidomos tri lufta pasi po përmendi kur Bosnën, Kroacinë dhe Kosovën, dhe kishte ushtruar një gjenocid, edhe pse edhe në këtë rrafsh politika botërore nuk e pat ndoshta gatishmërinë, jo pse nuk gjeti fakte, po nuk e pat gatishmërinë për ta dënuar Miloševićin, por edhe Serbinë si shtet që ka ushtruar gjenocidin. Kështu që ardhja e bombardimeve të NATO-s për Kosovën dhe për shqiptarët në përgjithësi, konsideroj që ishte një moment I rëndësishëm, një moment që po ngjallte shpresën dhe besimin në fitore dhe realisht ka qenë një bashkëpunim I mirë I atëhershëm I ushtrisë shqiptare të Kosovës me përfaqësues të NATO-s, në mënyrë të veçantë ka qenë një bashkëpunim I mirë me shtetet e bashkura të Amerikës dhe pasi ishte krijuar kjo kriza, do të thotë fillimi I bombardimeve krijoi edhe një si thënë një situatë ndoshta edhe më të vështirë për qytetarët e Kosovës, si qytetarët e Kosovës ju nënshtruan një dhunë të egër të papar të regjimit të Beogradit dhe u detyruan gati 1 milion njerëz të lçonin trojet e tyre dhe kështu u krijuaj kriza humanitare, por megjithatë e kundërshtit se duhet ta themi edhe këtë në botën e perëndimit të bombardimeve të NATO-s kanë pas kundërshti bukur të mëdha, sidomos nga parti ekstreme të majta dhe djata, por edhe nga qarqja intelektuale, ka qenë një fatbardhësi për popullin ton, për vendin ton, që politikat e këtyre shteteve, politikat zyrtare të këtyre shteteve kanë qenë kundër terrorit, gjenocidit serb dhe e kanë mbështetë luftën e drejtë të popullit tonë dhe si rezultat e saj zgjatën bombardimet për 78 ditë. Dhe mund të them që kjo ishte edhe faza më e rëndësishme e cila shqiptarëve dhe Kosovës ju dha ata që për cilën kishin luftuar me nën presionin e bombardimeve të NATO-s pas 78 ditë në regjimin e Beogradit u nënshtruar, trupët e NATO-s që
këfore hyre në Kosovë dhe ushtëria dhe policia serbe detyruar të largohen nga Kosova. Kjo ishte një fitore e madhe jo vetëm për shqiptarët, por ishte një fitore e madhe për demokracinë dhe për gjithë ato vendet që kishin ndihmuar popullin e Kosovës për luftën e tij të drejtë. E thatë më herët edhe Rambujen e përmendët bisedimet, gjithçka që ka ndodhur paraprakisht para se të ndodhin këto sulme dhe flitej se do të ndodhin me gjitha të kishtet e tillë, kishte skeptik që i kishin dyshimet e veta se mo, a do të lëvizte NATO-ja drejt një diçkaje të tillë që e tham është shumë e rëndësishme edhe për vetë NATO-n pas 50 vjetë të krijimit e merr një vendim të tillë. I kishit edhe ju në teren, si më thon, kishte skeptik, i kishit dyshimet nëse do të ndodhte ose jo diçka e tillë. Ka pas skeptik, po me gjitha ten pasi ne kishim qenë në rjedhat politike, kishim pas bisedime kur ishim në Rambuje edhe me NATO në Bruxelles, sidomos me generalin Vesli Klarke, dhe ata na kishin garantuar se nëse Serbia nuk e pranon dokumentin gjithë përfshërës të Rambujes, nëse nuk e pranon në zgjedhje politike që është në interes dhe të shqiptarve, atëherë ne do të bombardojmë. Me gjitha te, gjarjet në shkonin më nga dalë, se sa ndoshta ne që preqëm, por pas shkurjes së fundit të diplomatit të Shtetit të Bashkuarit të Amerikës, ambasadorit Hotblok të Miloševiqi, unë mendoj që dhe largimit e ti pa marrëveshje, më njëherë është ne kishëm një lidhje, do të thotë, isha një lidhje me Bardhul Mahmuti si zëdhënës se atëhershëm i ushtrisë shqiptare të Kosovës për botën perëndimit. Ne kishëm kontakte me një diplomat që më nej ka qenë edhe shef i zyrës në shtetë si bashkura në Prishtinë, Lare Rosin, me cili kishëm pas disa kontakte dhe kishëm arrit të arrujmë një misi, a i pas largimit të Holbrukut, e njëftën në Paris në Bardhulin se sonte në ora dhe të të 8 do të fillojnë bombardimet në mbi caqet dhe objektivat e ushtrisë serbe. Kështu që dhe të të ne e dinim dhe e pretim atë moment, sigurisht që ka pas skeptik, do shta edhe në radhët tona, po fillimi bombardimet ishte një dëshmi se bota demokratike, NATO dhe u dhequr nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe mbështetur nga vendet e bashkimit evropian, po e merrte një aksion dhe më transeshëm në historinë e NATO-s. Me gjithatë, ndodhën 78 bombardime, apo jo e thamë edhe më herët, dhe shumë kush nuk e ka pritur se do të zgjaste ka shumë. Si e shenjë t'ju këtë? Në fillim në komunikime tuaj edhe me ndërkombëtarët, parashije flitej për data, për ditë, sa mund të zgjasin këto? Nuk në bisedimet që i kemi pas ne, dhe të të edhe në gjatë kohë sa ishëm në Rambuje edhe më vonë në vazhdimin e saj në Paris, nuk është flitur për kohën, por është folur se bombardimet do t'jenë akti fundit nëse nuk arrijet marrëveshja. Se sa do të zgjaten, këtu nuk e kemi ditur, por sigurisht që tani kanë ndikuar shumë faktor. Jo ndoshta të gjithë vendet e NATO-s kanë qenë gatshme ta kryjnë atë aksion me sukses, pastaj koha është një faktor që nga njëherë qetë nga mundësit për të parë nga lartësitë e mëdha, por edhe ndoshta ka egzistuar vullneti edhe të NATO-ja që sa ma pak bombardime me pas në mënyrë që vendet edhe i Serbia po edhe gjithë hapsira e atëhershme asaj federatës e zvugluar Jugoslave si quhe i Serbia dhe Mali zi. Naturisht, zyrtarisht atër, ata e kishin edhe Kosovën, epse Kosova veç ishte në luftë. Po, me gjithate zgjati dhe zgjati kogja shumë dhe naturisht ona ma dhemshme pastaj kanë qenë në shpënguljet e shqiptarën nga trojet e vetë. Në i numër jashtë zakonisht madhër, afër 1 milion, kështu janë të në vazhdimi shifrat? Do të të shifrat dikun, ndoshta ma sakta është rrëth 800.000, por shkon nga 800.000 dhe 1 milion qytetarë të larguar nga shtëpijet e tyre.
Po ka pasur njerëz të zhvendosur brenda territorit të Kosovës. Po, realisht ka pasur një pjesë të madhe njerëz nëpër malet ndryshme të Kosovës që kanë jetuar jashtë edhe ata jashtë shtëpive, po megjithatë ishin në Kosovë. Po, kur kthehemi mbrapa e kuptojmë atë që ka ndodhur 16 vjet më parë, kur po themi që NATO janë një fuqi e tillë, një përkraje e tillë e shteteve më të fuqishme të botës, është mbase për dikë që e shën nga kjo distancë e çuditshme. Si u fitua kjo përkraje kaq e madhe nga fuqitë kryesore botërore? Si e fitoi Kosova këtë përkraje? Mendoj që kjo e ka dhënë një histori. Do të thotë, unë mendoj që pas përfundimit të luftës së ftoft mes lindjes së perëndimit u kriju një gjendje më favorshëm për popujt që nuk ishin në demokraci e mënyrë veçantë u kriju për popullin tonë një çështë që në vitin 1992 presidenti Bush i vjetër, presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës i kishte vë do vijat kuqe Serbisë. Do të thotë ishte një histori e gjatë, do të thotë gjithaj lëvizja që ishte e rezistencës aktive gjatë viteve 81, por në mënyrë të veçantë edhe rezistenca më pasive e viteve 90 e kanë sensibilizuar faktorin ndërkombëtar për të bërë ndryshime politike dhe demokratike edhe në pjesën e Jugosllavisë së mbetur dhe në Kosovë. Do të thotë kjo ishte një nga ato arsyet. Por arsyet kryesore, unë mendoj që ishte krijimi i kësaj krizës të madhe humanitare. Do të thotë, nuk ishte vetëm lufta, por ishte edhe krijimi i kësaj krizës të madhe humanitare, ajo që e nxiti jo vetëm politiken e vendeve të demokracisë perëndimore në krye me Shtetet Bashkuara të Amerikës, por nxiti edhe çështje të ndryshme intelektuale dhe shtresa të ndryshme shoqërore në shoqëritë atyre vendeve për të cilat bënin thirrje për të ndalë hovin e luftës dhe krimeve gjenocidit serb. A se po nëse dije se çka ishte në gjendje të bënte ai regjim apo jo? Çka kishte bërë? Po, natyrisht ata jo që nuk e dinin, realisht se krimet serbe kishin filluar edhe në Kroaci edhe në Bosnë dhe nuk ishin më të vogla, më thonë kanë qenë edhe më të mëdha se këto që janë zhvilluar në Kosovë, por politika ndërkombëtare i ka dhe pengesat e veta dhe ne shohim që edhe sot shumë vende që janë antare të Kombeve të Bashkuara, shumë vende që janë edhe antare të Këshillit të Sigurimit e kanë vështirë të pranojnë të drejtën ndërkombëtare për të ndërhyrë në një shtet pavarur, edhe pse gjykata ndërkombëtare e drejtësisë në vitin 2010 e tha qartë se shpallja pavarësisë së Kosovës nuk bie ndesh me ligjet ndërkombëtare dhe e tregoi ecurinë se si ka ardhur drejt të kjo shpallje. Kështu që janë disa vende më konservative, të cilat dojnë të bëhen si ndoshta duke e mbrojtur Serbinë asaj kohë, ato e mbrojnë disa politika të veta që i kanë problemet me vendet, me popujt të ndryshëm kodër të tyre. Kjo është ajo që ato pengesat që kanë bërë, po megjithatë është fat që lufta jonë dhe angazhimet tona janë mbështetur, lufta jonë e drejtë është mbështetur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga vendet e Bashkimit Evropian dhe si rezultat kemi largimin e forcave policore, ushtarake, pse jo edhe administrative të Beogradit nga Kosova dhe krijimin e një mundësie që populli shqiptar i Kosovës të jetë i lirë dhe të zgjedhë në mënyrë demokratike institucionet e veta. Do doja të fokusoheshim pak edhe të bashkëpunimi që UÇK-ja në teren e ka pasur me NATO-n, apo jo, ka pasur një komunikim të vazhdueshëm qoftë për dhënien e informatave për caqet serbe që ishin brenda territorit të Kosovës, ose informatat tjera që janë ushtarake, normalisht në basë janë konfidenciale, nuk mund të unë gjitha ato, po ka pasur bashkëpunim, apo jo? Ka pasur bashkëpunim dhe realisht një pjesë të bashkëpunimit atëherë gjatë kësaj kohë që unë isha në Tiranë, kem pasur edhe me përfaqësuesit më të lartë të shteteve të botës perëndimore, të Shtetit Bashkuar të Amerikës, Britanisë të Madhe, të Gjermanisë, të Francës dhe të mekanizmit kryesor që ishte ndoshta në atë kohë më e rëndësishme edhe të NATO-s,
Po megjithatë kanë pasë lidhje edhe të tjera. Dhe mui me thënë që bombardimet e NATO-s në një mas për t'i zbuluar ku janë forcat serbe, ka pas bërë dhe aksioni i ushtrisë shqiptare të Kosovës nga Shqipëria në Pashtrek, i cili menda një kohë të shkurtër, ka pas arritur të depërtoj thellë në Kosovë, bili pas depërtimit deri në majën e Pashtrikut, kanë qenë, është thonë më një më vonë që edhe komanda e shtetë bashkuat Amerikës ka kërku një tërheqje për shkak se ky aksioni i ushtrisë shqiptare të Kosovës kishte zbuluar shumë vende, shumë forca të pozicionume të ushtrisë serbe që duhet të tërheqen për shkak se bombardimet duhet janë të fuqishme dhe mund t'i damtojnë. Kështu që ka qenë ky bashkëpunim i gjithanshëm dhe natyrisht ka qenë edhe në shtabin e përgjeshëm të atëhershëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës i ngarkuar përgjeshësit caktuar i cili ka marrë kontakte të vazhdueshme me trupat e NATO-s dhe ka njoftuar për gjitha lëvizjet e ushtrisë serbe atëherë në Kosovë. Një bashkëpunim që ka treguar efekt apo janë terren realisht dhe që është vlerësuar vazhdimisht. Dhe është me të drejtë është thënë që pasi NATO-ja dhe nuk e panë të nevojshme të hynë me trupat e tyre toksore në Kosovë, e kanë konsideruar, më i me thonë, pa hezituar, në UÇK-n si ushtri të saj toksore. Dhe thëtë ka qenë një bashkëpunim i NATO-s me forcat e ushtrisë shqiptare të Kosovës e ishin në tokë. Po konsideroj edhe kjo, po jo, duke parë... Realisht ka qenë këtë bashkëpunim i mirë. Edhe pa këtë bashkëpunim, unë mendoj që edhe shumë bombardime nuk do të kishin suksesin, se ata ushtria serbe kishtë arritur të maskuaj, kishtë arritur të fute në zonave civile, përëndaj është dashur këtë bashkëpunim për t'i zbuluar prezencen apo vendodhen e ushtri serbe. E kemi ende këforin NATO-n për mes këforit në Kosovë, apo jo, tashe 16 vjetë, dhe më thënë, e jep kontributin e vetë, është folu në fillim për periullat sa do dujt të qëndronë të këtu e nuk i di. Si eshin ju këtë pjesë, sa dujt të kemi ne këforin prezent në Kosovë? Po, këforin në Kosovë është si temi faktorim që pradhanë siguri. Dhe të faktori më e rëndësishëm një sigurisë në Kosovë është këfori, edhe pse ndoshta është një numër të kufizuar. Dhe unë mendoj që kjo do të jetë edhe për një kohë, dheri sa fysikria, tani nuk shëndrohet në ushtrit të Kosovës. Që presim të shpi. Kjo duhet ndodhë, po unë mendoj që do të ketë kohë, dheri sa forcat e armatosurat Kosovës të shëndrojnë në ushtrit mirëfilt dhe në gatishmëri për të mbrojtur sigurinë e stabilitetin Kosovë. Unë thash në fillim të prezentimi se duhet të kalujem më shpejt, se kam dhe shumë qështje që duhet të diskutojmë bashke, nuk kemi atë shumë minuta sa kemi për të folur. Po, thash që jeni historian dhe kjo është profesioni juaj primar, pavarësisht se politika e pun tjera në base u janë imponuar. Po, nëse flasim në aspektin e historisë dhe nëse shojmë nga kjo distant kohore, a e ka thënë historia shqiptare, po e themi, fjallën e vetë për UÇK-n, për atë që kanë dodhur gjatë luftës në Kosovë, po edhe ma herët base. E të bëmë realë, do tëtë, historia thuhet si shkencë, të shkush klasë për historinë si shkencë, e kërkon një distancë kohorës paku 30 vjeqare, edhe pse ka plët historian në botë që nuk e kërkojnë këtë distancë kohore, pasi shumë shkencëtarë mendojnë që historia nuk duhet jetë thjesht histori e arkivave, por duhet jetë një histori ma e gjallë, një histori që i përgjigjet më shumë edhe mënyrës e jetesis si kanë jetuar njerëzit, që do të thotë historia në një formës e një tjetër mund të ketë distancën e shkurtuar. Dhe në këtë rafshë mendoj që ka edhe historia ndryshën në botës që e kanë shkurtuar këtë distancë. Por të këni, realisht në Kosovë, ende vendi
I ushtrisë simtarët Kosovës, vendi luftës që është bërë në Kosovë, nuk e ka vendin e duhur, nuk e ka vendin e merituar, ka veprat e shkruara, por ato janë shumë fragmentare, ka ndo një përpjekje, por jemi largë asaj që do duhet të themi një historie mirëfillt e ushtrisë simtarët Kosovës, e cilja i kap gjitha segmentet e jetës. Duke qenë protagonist i drejt për drejt i ngjarjeve dhe duke qenë profesionist i fushës, po mendoni ju të bëni diçka të tillë? Po, shiko, une kam shikuar në aspektin politik, mendoj që kam dhënë një përpjekje në atë drejtim, sigurisht në të ardhmen do të kemë dhe angazhimet të tjera, por duhet të themi që historia jo nuk është vetëm politike. Do të të, pasi nuk është veç politike, atëherë duhet jetë një grup i njerëzve të cilët vërtet e marë një përgjësi për të bërë një veshtrim të gjithanshëm. Muj me thonë që për luftën ushtrishim të arët Kosovës, autor të ndryshëm nga bota përëndimit kanë shkruar më mirë dhe më sakt se sa që ndoshta kemi shkruar një vetë. Në kohën e fundit e kemi një përpjekje, por është një kanë veshtrim tjetër, një polemik që ka zhvilluar Bardhun Mahmuti në librin Mashtrimi i Madhë me shumë shkencëtarë që kanë shkruar kundër RTK-s dhe kundër NATO-s. Pastaj kryesisht është jashtë ka shpërdorur në literaturë edhe të jashtëm për mënyrë të veçantë të qasjeve të ndryshme serbe edhe burimeve serbe dhe muj me thonë që në këtë këndë është një nga veprat më të mira që është shkruar deri më sot. Po, e kemi pasur Zotin Mahmuti këtu në momentin kur është diskutuar për librin, kur e ka promovuar librin, po e pa me dhe ju kishtë një artikull, sot një recension, apo jo pak është? Po, në kam një veshtrim realisht për atë libër, por libri është i veçantë dhe sidomos ju drejtohet atyre që përpiqen të mohojnë luftën e drejtë e popullit tonë. Shumë e qartë edhe një pyetje të fundit, zoti Krasniqi, do doja e thash më herë të flisnim më gjatë edhe për aktualitetin politik, mbase se ju jeni tërhjekur pak prej jetës publike, i keni lënë postet dhe po merrni nuk e di me çështje të tjera që kanë bënë, ndoshta mund të na shpjegoni, po do doja të flisnim pak i përcjellni, jeni vëzhgues sigurisht i ngjarjeve atyre që ndodhin në Kosovë, në hapësirën shqiptare përgjithsisht, e kishim gjenë një ngjarje të rëndësishme, nuk e di si e pat. Unë realisht, edhe pse ndoshta i kam lënë njësë opozita publike, unë nuk mund mos merë me politikë. Jo, angazhimi politikë e keni permanent. Angazhimi politikë është, po... Shikone, ajo mbledhja djeshme e dyta me radhë e dy qeverive tona, unë edhe mbledhën e pare e kam përshëndetur, duhet përshëndetur edhe e dyta, por ajo që kam thënë edhe herën e pare dhe do të thamë edhe herën e dytë, ajo që është e dukshme është shumë e mirë dhe funë-funit vetë realiteti që është krijuar që dy qeveri tona të mojmë vjetët të përbashta mendoj që është flet vetë. Po, unë mendoj që duhet një përveç kësaj që është dukur, është prezentuar në media, duhet këtë një përmbajtje ma substanciale. Përmbajtë të pasëm që substancione është nëse formuat një trup ekzekutive e përbër nga përfasus të dy qeverive tona të cilet do të ambikqyren se si paralizohen marveqet e në nëshkruara. Nuk është se të funë-funit praktika ndashta jo në ka të reguar se ne jemi të gatshëm dhe marëm vendimet mira, marëm marveshet mira, bëjmë dokumentat mira, po vështërsia të ne vjen kur vjen të realizohet. Dhe unë mendoj që gjatyre viteve shqiptaret, edhe do të qeveria edhe e Shqipërisë, edhe Kosovës, e kanë shfrytzuar pak mundësin për të krijuar një treg të përbashket, jo të në 2-3 fusha, për në gjitha fushat e jetës. Askush neve nuk në pëngon, s'na ka pëngua gjatyre viteve, që vërtet një ndërmarje e rëndësishme që merën në Kosovë, ma mirë të merët për 6 milion e 7 milion shqiptarë, se për 1 milion ose për 2. Kështu që unë e presë që ajo që është nënshkruar, mos mbetet në letër, por të realizohet dhe realizimi është e rëndësishëm. Dhe kjo mbetet për të parë, sigurisht. Zoti Krasniqi, faleminderit shumë që ishit në studio. Faleminderit për juve edhe sukseset juve. Edhe na evokuat kujtime edhe prej asaj që ka ndodhur 16 ditë më parë. Ndërkohë shikuesi, përmbyllim këtu këtë pjesë, do të kalojmë tani te Algeta, por brenda kësaj teme.